para shëndet pas të suksese, dhe jap fjalin e rastit të flet para delegatëve të Kongresit të Kombëtarëve. Përshëndetje, të nderuar zonja dhe zotri, të nderuar përfaqësues korit diplomatik, të nderuar delegat përfaqësues të antarësisë më të gjatë Partisë Demokratike Shqiptare. Faleminderit për besimin e dhënë, faleminderit për gjithë këtë kontribut. Nuk është vetëm besim, por është edhe krah. Është edhe rrugë të cilën ne ka kohë që e kemi nisur bashkë. Kemi shkuar në çdo vend banim dhe kemi biseduar me antarët tonë, me shqiptarët të cilët duan që ta shohin veten më mirë se sa jemi tash, me njerëz të cilët dinë bëjnë sakrificë, dhe njerëz të cilët përpara se të shohin personale me shohin përgjithshme. Dhe natyrisht që rrugtimi ynë nuk ka nisë sot. Rrugtimi ynë ka nisë siç e patë edhe në fillimin e kongresit para 20 e ca vitesh. Ky është vazhdim i atij rrugtimi dhe unë shfrytëzoj rastin që për këto 20 e ca vite ulëm para çdo antari thjesht Partisë Demokratike Shqiptare, i cili ka ditë sakrifikoj në mënyrë që në skemë politike dhe dalë një opcion dhe një platformë kombëtare. Partia Demokratike Shqiptare është kjo, është opcioni kombëtar i shqiptarëve tu në Republikën e Maqedonisë. Unë një herë shfrytëzoj rastin t'ju falenderoj të gjithë delegatëve të cilët një zëri për krahën dhe edhe njëre konfirmuan marrëveshjen e re politike të sjellë nga lideri ynë i ndjer i përhershmi zoti Arben Xhaferi. Ne do të vazhdojmë rrugës tij, sepse dhe prandaj e titulluan kongresin rrugës së arbrit. Do të vazhdojmë në këtë rrugtim dhe nuk e kemi konfirmuar vetëm sot. Esenca e problemit se pse lindi dhe pse duhesh të lëvizje dhe reformë brenda Partisë Demokratike Shqiptare ishte pikërisht platforma. Dhe kjo ide, kjo marrëveshje e re politike. Ne marrëveshjen e re politike kemi me gjithmonë. Nuk e shesim lehtë për një grusht para, për një copë tender, apo edhe për pjesëmarrjen në qeveri me çdo kusht. Marrëveshja e re politike për ne është e shenjtë. Është e shenjtë sepse mendojmë që në këtë formë do të kontribuojmë jetës së qytetarit shqiptar këtu në Republikën e Maqedonisë. Marrëveshja e re politike do t'i sjellë të mirat gjithë qytetarëve pa marrë parasysh bindjeve politike të cilët ato kanë. Dhe natyrisht që Parlamenti dydhomsh përfundimisht do t'i japë fund atij mekanizmi i cili në 2001 u vendos gjoja për të penguar majorizimin e shqiptarëve. Nuk u pengua ky majorizim. E shohim që ky majorizim ndodh sa herë që votohet buxheti i shtetit. E shohim që ky majorizim ndodh për ditë në momentin që kishohim tek mbin përmendore për ditë në qendrën e Shkupit në Shkupin 2014 dhe as pak nuk respektohet vullneti i shqiptarëve. E shohim që majorizimi i shqiptarëve ndodh në çdo rrugë në cilën ecin, e cila nuk ban asnjëra nga ato emër shqiptare. Të nisish nga Kumanova dhe duke përfunduar në Struk. Dhe kuptohet që ne nuk mund të rrim duar kryq. Duhet kërkojmë zgjidhje në mënyrë që të pengohet ky majorizim. Natyrisht që esenca kryesore përsëri e marrëveshjes së re politike është ndarja e drejtë dhe proporcionale e buxhetit. Nuk mundet më vazhdohet në këtë formë me ministra të ekonomisë shqiptar dhe pa zonat lira ekonomike në zonat ku janë shumicë shqiptarët dhe pa ekonomi të shqiptarët. Kuptohet që ne do të përkushtohemi që deri në fund, edhe me organet e reja të cilët u formuan dhe me statutin e ri të partisë e cila u soll,
do të mundohemi që deri në fund këtë marrëveshje, këtë amanet të Arpër Xhaferit, ta çojmë deri në fund dhe një herë për gjithmonë të zgjidhim problemet të cilët i kemi. Natyrisht që në këtë rrugtim ju jeni përballur edhe me njerëz të cilët janë munduar që ta ruajnë status quo, këtë gjendje, të udhëhequr vetëm nga interesat personale të tyre dhe asgjë tjetër. Ne jemi këtu në emën të gjeneratave të cilët do të na pasojnë. Ne duam të veprojmë sot politikisht. Në këtë moment, në mënyrë që e nesërmja e nipërve, e mbesave, e stërmbesave tona të jetë më e mirë se sa që është sot, kjo e tanishmi për ne. Dhe natyrisht që në këtë iniciativë tonën, ne do të kemi edhe miq, edhe alat, edhe ne do të bashkojmë të gjithë opozitën, të gjithë njerëzit të cilët mendojnë se duhet ndryshuar kjo e tanishme. Është përdor propagandë nga ana e liderëve aktual politik që nuk ka nevojë më tepër se 2 subjekte politike shqiptare. Këta po bëjmë. Sot e bëm të dytin, sepse ata të dy janë një, dhe të dy janë servil dhe janë pjesë të kryeministit. Kjo është opozita e vërtetë të shqiptarëve, opozita e cila do t'jetë aty ku do e kërkojnë qytetarët. Edhe në gzim, kur do t'jetë e nevojshme, por edhe në protest dhe në hallet e qytetarëve, unë ju premtoj sot se ne do t'jemi ballë tyre për t'i prirë në mënyrë që jeta e tyre të jetë më e mirë. Dhe kuptohet që në këtë iniciativë tonë, neve do të kemi sukses patjetër. Do të kemi sukses sepse ky është mesazhi fundit i këtij kongresi. Ky kongres sot dha një apel që është e domosdoshme që shqiptarët të organizohen politikisht dhe shqiptarët të prihen politikisht dhe të zgjedhin hallet e problemet e tyre. Ky kongres sot vendosi që është e domosdoshme që 2 fytyrat politike më të harxhuara në këto 20 vite, të cilët bëjnë garë kush bëhet servil më i madh te pushteti i Maqedonas, ky kongres vendosi që këto njerëz duhet të shkojnë në histori dhe të pensionohen politikisht. Ky kongres vendosi domosdoshmërinë e fitores së Partisë Demokratike Shqiptare të vërtetë. Na prifte mbara, vëllezër dhe motra, vetëm fitore. Ju falenderoj.